po, pikërisht. Vetëm një fjali dhe koha së rishtë të gjuar. Ndjes. Pes të ndërpreva. Edhe perla zonë, që prodhohet nga midhjet, në thellësi të oqeanit, në vetë vetë është infeksion një midhjes. Të siguroj që atje kishte... Atje kishte njerës pa pati. Do me thënë, ata njerës ishin perla jonë, Ndërkohë që unë vazhdoj të besoj fort. Ai bëri mirë shoqërisë shqiptare. Është infeksioni i rëndë i shoqërisë shqiptare. Ai ishte